Rikthehemi këtu bashkë në studio. Faleminderit shumë që vazhdoni të qëndroni me ne. Me Merdian Ramca e paralajmëruam një bisedë live nga Tirana me Skype, si në tashmë e kemi gati, është ish-banori Big Brother dhe do të diskutojmë pak edhe për gjitha debatet dhe ato se çfarë po flitet nga ky reality show. Pastaj është ka qenë edhe opinioni, kështu që me kënaqësi do të realizojmë këtë intervistë sot. Përshëndetje Merdian, faleminderit shumë që jemi ne. Merdian, apo më dëgjon? Po, unë të gjoj shumë mirë, shpe nuk e dini se më gjoni juve. Po, po, në regull jemi tash. Në regull jemi tash, faleminderit shumë për kohën. Ishte kënaqësi. Të rregon pak si po e sheh këtë edicion të Big Brother VIP edhe komitet të tua nuk e kursen asë njerë, kështu që sa po e ndjek të dhe më shtregon pak. Dëgjoj shpend, ajo sa po ka njësur pak, sa po ka ndezur motorat, sepse janë këto javë të para, që ato gjatë gjithë kohës personat, aq më tepër kur je person publik, ti do që të ruash, do të krijosh atë, të ruash atë imazhin që ke krijuar jashtë te njerëzit. Do të jesh shumë i kujdesshëm në momentin që ti komenton, në momentin që ti debaton. Mas 2-3 javësh që ti e harron atë pjesën që je gjatë gjithë kohës në mbikëqyrjen e kanalit 24 orë, kanë filluar këto debatet e para, kanë filluar edhe këto shërat e para, ndryshe nga ne që jemi mësuar të shikojmë personat publik jashtë, siç janë këngëtarët apo balerina ose nuk e di kush mund të jetë tjetër aty, profesionet apo aktorët. Deri tani shikohet goxha lojë e bukur, tani ka filluar karakterizojë më shumë vëmendjen mas këtyre debateve sepse ato javët e para ishin më shumë si miq, si vëllezër, tash po e kuptoj sepse vërtet janë një gar ku njëri nga ato do të arrijë fundit. Merdian, të rëgumë që është janë personaje ftyra publike, cilat nuk i kemi parë të mbyllur anë 24 orë më herët, dhe kjo është e kurioziteti më i madh që kishte publiku para se të filloj kjo reality show. Nga se filloj edhe tash edhe po i shojmë në debatet të ndryshme, po i shojmë një konkurente si që është Fifi, unë e kam shumë të nëvojshme komentin dhe mendimin tënë sa e përket gjithë kësaj, pati shumë nga cmime për Semin, të rëgoj që është e diagnosifikuar me angth edhe mënyra se si reagoj, e dua një koment nga ti. Dëgjo, në fakt, kjo më ka bërë pak përshtype dhe mu se pjesa më e madhe e banorëve aty vuani nga angthi, vuani nga ndoshta, mund ta quhet depresioni nervor, kishin marrë ilaçe dhe kjo më bëri pak përshtype në fakt, sepse është pra ajo që kemi thënë shpeshherë që është ndryshe jeta për te Instagramit, pra nuk është jeta një personi publik Instagrami, ajo që farë ne shesim në Instagram është, ma mërmendja është 80% fake asa që farë jetojmë në jetën e përditshme, sepse njeriu gjithmonë brenda kornizave të Instagramit mundohet të japi më të mirën atit edhe në ditën më të keqe dhe në momentin më të keq që mund të jetë. Fifi, ajo natyrisht fakt edhe Fifi, un kam pas rastin e kënaqësinë ta njoh Fifin, tri me Fifin në Tiranë dhe atë natyrë ekspresive ka, atë natyrë shpërthyese ka, nuk është se po shoh diçka ndryshe nga Fifi. Fifi ajo do jetë besoj deri në fund. Më ka bërë në fakt përshtypje Graniti, një djalë vërtet me edukat që mënyrën se si e interpretoi dhe e tha atë ndjesin që i kishte ndaj Fifit. Ishte dikush tjetër, do ta bënte për lojë për të fituar shumë shikueshmëri, për të fituar shumë vëmendje, për të bërë fort shumë. Ai është për të respektuar për sinqeritetin që tregoi. A duhet këtë hyrje të reja apo para kësaj? Ma komentot lutem pak shkopin. Urdo? Ma komentot lutem pak shkopin në Big. Dëgjoj, ai shkopi që mandi Fifi ndore, më tepër më duket si lojë si shaka që kanë bërë me Monikën se sa diçka reale. Nuk më duket Fifi natyrë që mund të marrë shkopin ndore dhe ti vjen përpara. Po, po krijon stres dhe po krijon angth tek banorët, që pa ta trëndësishme edhe këtë mendim. Sa për këtë hyrje të reja, çfarë mendon? Meridian deri tash a duhet këtë? Duhet këtë, unë fakt do doja që të ishte një ish banori Big Brother brenda shtëpi, sepse duke qenë se është i ambientuar dhe di se si mund të funksionojë loja, do ishte diçka më interesante, por kjo ngjeret produksionit për vendosur. Besoj se ka nevojë për pak rrëmuj, akoma më shumë, ka nevojë edhe për pak zhurm. Thash, është fillim, janë dy javë të para sa po fillon bëhen ato ndarjet e grupeve, sepse në Big Brother kështu funksionon, ndanë me grupe që të kenë mundësi të nominojnë njëri tjetrin por grupe të ndryshme. Por ato nuk do të arrin këtë pjesë që produksioni gjithmonë është një hap përpara i bën para pritur e pjesës të nominimeve, llogarive që ato bëjnë me njëri tjetrin.
Merdian, krejt në fund bisedës, se kam të vëshme me edit konkurentin tënd favorit dhe kënë po e shumë strategjin më të madhe dhe potencial për të me fitu këtë edicion VIP, apo është shumë herët e kam të nevojshme një amër nga ti? Të gjo, është për mua shumë herët, për strategjin shikoj Arditin, sepse është një ato njerëzi që e kanë ndjekur pikë para nga fillimi deri në fund dhe mundohet, por nuk besoj se do jetë si shumë. Ka preferuar të bëhet më të fortin që mendoj se mund të jetë i liri, por nga njëherë këto më të fortë të rrezojnë shumë shpesh sepse gjeneralit duhet gjithmonë ushtar dhe gjeneralit vjen ushtar përpara për të vrarë që të jenë mbrapa ato të mbrojtur. Ndërsa si banorët fort shikoj shumë dhe Ariola Demirin e cila po man një rol domethënë çik më të tërhequr. Nuk është se është ndarë në grupe, e shikoj që për anon nga të dy anë domethënë jep mendimin e saj. Në rregull, Meridian, diçka për fond je i lirë ta bësh dhe ndo një projekt, diçka, çfarë jetu ke mënuar, çfarë presin deri në fund vitet nga ty? Unë po pres në fakt shpend, mund të isha pjesë e shtëpisë, por që nuk e diesh akoma për të diskutuar. Në rregull, po presim, po shaqë nuk po dëmë zgjidhje shumë. Merdian, faleminderit shumë për lidhjen drejtë. Faleminderit shpend, nice. Faleminderit shumë, tung tung. Në pafshim. Ishte kjo lidhja direkte nga Tirana, tani do të ndalemi te